Shkodër shumë e furtë, Dardona, se a pretendime t'i kohë për më futë në Superligë. Mirë po na me pregatitje që kemi bo me letorë të ri, jemi kontë vetëdeshëm që e kemë shumë vështirë. Mirë po me këta letorë perspektivë që e kemë, nuk kemë dyshim. Edhe së i përket ndeshjes me ato, kam dhënë maksimumin. U bon 2 vite këto problemet vazhdueshme. Nuk e di problemet ku janë mes aksionorëve që i kanë, çfarë kanë biseduar ata. Mi po përkrojë nuk jem absolut. Jem dë vetëm që 2 vjetë. Nuk dim tash kush është klub, kush e ka klubin, s'kem kryetor. Asë një antarët kryesijës nuk vjen u bon 2 vite. Tash këtë vit është një dashamir i sportit. Ai na jep informacione nga pak, mirë po interesim nuk ka fare. Kjo është intervista e fundit e Nadir Haqimusës, thëm për televizion Liria, i cili sot në orët e para të mëngjesit ndërroi jetë pas një sulmi në zemër. Nadiri karrierën si futbollist e nisi në klubin e qytetit Ishboraci, duke vazhduar karrierën e tij në klubin e futbollit Ferizaj. Si dhe një kohë në Gjermani në Kosovë të Düsseldorfit, për shumë vite ishte drejtori sportiv i klubit të futbollit Ferizaj. Nadiri një jetë ja kushtoi futbollit me rastin e ndarjes nga jeta të Nadir Haqimusës. Mbajnë mbledhja komemorative ku shumë familjar, miq e shok erdhën për të nderuar veprën e Nadir Haqimusës, ku u than edhe fjalët më të mira për të. Ky mëngjes na zgjoi me lajmin më të papritur, më të dhëmshëm për gjithë secilin sportist e sportdash. Humbëm një shok, një mik e një ikon të futbollit Ferizajës. Humbëm Nadir Haqimusën, futbollistin e Pleiadës së Art, trajnerin dhe drejtorin sportiv të mirë njohur. Sot jemi në zi të gjithë. Jemi në zi për ndarjen e parakoshme nga jeta e miku tonë. E kam të vështirë të bëj sot një përmbledhje të biografisë së tij, aq të pasur. Por vendi e momenti e do ta përkujtojmë doajenin e futbollit Ferizajës. Nadiri u shua qysh në bankat e shkollës fillore për talentin e tij sportiv, ku nga 7 vjeç filloi të merret aktivisht me futbollin si pjesë e ekipit të vogël të atëhershëm. Nadiri nuk lëshoi asnjëherë klubin e tij të zemrës, edhe pse kishte oferta të mëdha nga klube të ndryshme. Edhe për ndjekje nga regjimi serb nuk e zbrapsi Nadirin. Ai u largua drejt Gjermanisë nga Kosova, por u rikthye edhe më i fuqishëm për të shërbyer ngritjes avancimit të futbollit Ferizajës. Ndarja e tij nga jeta la boshllëk të madh, jo vetëm në zemrën e familjes, miqve e të njohurve të tij, por edhe në stadion, stërvitjet e historinë e klubit të futbollit Ferizajës. Vërtet që ka shumë vështirë me fol për Nadirin, për dekin e Nadirit, që askush nga një se kemi mëndu. Jë mësu për Nadirin me fol për jetën, për futbollin, po jo dhe për dekin. Lidhen shumë sene me Nadirin nga fillimi i karrierës, jo vetëm mosha, por edhe rrugtimi joni për bashkë. Kemi përfaqësu Kosovën nga fëmijëria e deri në momentin e fundit. Ka qenë pikë referimi, ka qenë modeli më i mirë i një shoku. Prandaj Nadiri do të jetë pjesa më markante e historisë të futbollit, jo vetëm të Ferizajit, por gjithë Kosovës. Ngushëllime, velem të mirë miku im. Në mes të lotëve e në emër të familjes, vajza të ndjerit Arta Haqimusa i falenderoi për pjesëmarrje dhe tha se si familje janë krenar se çfarë babai, vëllahu e bashkëshorti pat. Për ne është ende pa besush ndjekja e tij shumë e hershme. Jemi krenar që janë vojza e ti, në ka bo gjithë mund kredon, e ka dish sportin shumë. Kalim të jetë shumë, është ende pa besushme dekja e ti. Ka qenë gjysh, vlo, bashkë shortë, që jemi krenor me ta. Ju falim të jetë gjithë me, falim të jetë. Varrimi të ndjerit Nadir Haqimusa u bë në varrezat e fshatit Doganat të Ferizajt, stafi i televizionit Liria u shpreh ngushëllime familjarëve, miqve për ndarjen nga jeta një miku të madh të televizionit Liria.